Shikoj, edhe Lori më pëlqeu se kishte bërë Londonin, djalit të madh. Po. Që është, në fakt na duhet një foto Londonit sepse ai është se është shpreha, nuk është si shqiptar, por realisht nuk ka lidhje fare, atë e fut. Dgjoj, edhe unë me këtë foto e rrujes i kam të selektuara sepse është më e vogël dhe nuk njihet, po unë i mbaj fëmijët shumë privat, por çështja sepse nuk më takon mua ti ndaj fëmijët me publikun dhe në një ditë ato të duan. Po Londoni është si nga Game of Thrones, si nga Lord of the Rings. Po, domethënë është vjen andej nga sikur vjen nga Irlanda. Edhe i dyti që është shumë i ëmbël, ai dyti është si karamela, ai është shumë i lumtur që jeton. Shumë i lumtur. Të gjatë të dytët nuk e di pse se ma tha Verbana që dytët janë kështu si më entuziast, si çdo gjë, pastaj janë edhe më s'kan frikë, janë kudo. Ai është shumë, vjen atë skenë të kërcej dhe unë në bashkë të kërcej. Tani Lori se lasë aty tek pjesa e Londonit, kishte bërë një shkrim shumë të bukur për ditëlindjen e tij. Tani pavarësisht tezet se edhe un kam motor që tezet i duan Besa dhe Nipri, por nuk e di se sa e angazhuar, edhe pse ajo e tha pak, po mund ta përsërisësh ti vetëm me gojën tënde, se sa e përkushtuar është si teze Lori. Lori do shumë. Dëgjoj, do shumë dhe është angazhuar shpirtërisht, po nuk është se ka kohën që tria tërkohës ose ti marri ti çoj në për qendrën tektare ku ka lojra, gjëja që fëmijët kërkojnë çdo ditë, çdo orë të ditës. Dhe teza arritja, teza më e vogël është më për këtë fa, për këtë pjesë. Janë ca teze që të bëhen janë si shoqë, janë ca teze që po, bëhen si. Po, si shoqë, kurse Lori këshillon dhe Lori flet si tritur, nuk i flet si fëmia atyre dhe ato e duan kështu si shoqë, shojnë tamam erdhi Lori, nuk thonë erdhi tezja. Erdhi Lori dhe i rrin kështu si shoqë. Po angazhimet që keni marrë juve me drejtimin. Po Lori ajo nuk ka kohë dhe unë nuk e sej të faj se fëmijët nuk kanë për çdo prioritet. Ta nuk e sej punoj fëmijët e mi kujdo se të bëj muhabet për fëmijët me njerëz që nuk kanë fëmijë se është kot. Ne mamat kanë një tendencë të thjesht flasin për fëmijët kur do. Shikoj sa bukur e kam. Shikoj sa shëritur.